kanë thanë djetarët, Shubejl ibn Aufi, ka thanë, në kohën e hershme të ulemave, të sahabeve, o kohën e njohur, ai i cili e përhap amoralitetin e dikuj tjetër, e kanë pa në gjuna si kur kishka e ka bo. Por një njëri, por shemë dhe ka bo një gjuna, në rejko dhe ka bo gjunajnë. Tash narë në karshia ti, që ka me bona? Apo mi a bo mua betin? Aja pove që kishë bo? Aja ka... Kalzoj edhe filanin dhe drugut pja tina. Pse mi abo gjithat muabet? Për çka mi abo muabet? Djetarë sërë kanë thanë, a i dikur lejot dikujt me kalzu që ka bo një krim? Kur t'ja lipe qikën, dhe ndikush t'a lip qikën, apo t'i jetu lip qikën? Edhe i vet njërzit. Apo, ave filanin me ka lip qikën, atër t'lejot privatisht, pa e përhap ata. Allah i ki kujdes se, kështu, se ka t'baj me krimin e familjes të re. Mirë po, në pazar, në Facebook, në Twitter, në TikTok, në mezhlise, të pi qaj. Apo, nuk ju shkon disa njëzve qaj, pa e përzi me qka? Me gibet, me shpifje, me bartet lafeve. Por shtë arashyje, sepse amësuaj, organizmi ma shumë jalip, bartet një lafeve, se sa ushimin. Ka thonë Shubejli, ka thonë aj i cili, e kalzon një të keqe qka e ka bo dikush, dhe aj i cili, e ka bo barabar janë gjuna. Sa kushton kjo gju? Sa e rrezikshme kjo gju? Kjo gju është me dy teja. Kjo gju me dy teja. Wallahi me disa lafe e shnosh njërin. Me fjallë të mira. Edhe me disa lafe e mit njërin. Sigur që ka përmen Imam Bëghawiju, se ka njërët që i kimi pa, pi lafeve kanë drujet. Lafeve. Apo, për këtë asyje për nga meri johën sallallahu aleyhi sallem, ju ka drejtu grave, një ditë për ditë dhe me zhlis. Sa ato, hato njifën për gojtë madhe. Apo, dhe ju ka ndru me zhlis, ka thonë, o ju gra, tut ju një Allah dhe jep një sadaka, se ju kun pa mas shumë din gjenem. Ka thonë sahabët, ja Rasulullah, këto qka bojnë, a e bojnë kufër Allahin, e më hojnë Allahin, dhe jo, e më hojnë burin. Ka në komend, disa prej komend djetarve, e ranojnë me lafe. Buri ranohet me laf, që qështë da, në kryem ip, të në kryesu në ip, me laf e ranon. Buri ranohet me fjal, buri ranohet me fjal. E, qka ju ka thonë me zamë, kujdes këto gjuhë, se kanë mjushti në gjenem. E mirë, pe nga zamë i ka thonë, kujdes grave, kujdes mos i ranon i burat. E buri kërshi burave në cilësin e grujës. E burat në cilësin e grave, të cilët nuk rrinë një me zlis për e shalë dikan, nuk ulen një qaj me pi pa fol për dikan. Wallahi ti i disa një, si ta shifë që kanë, që ki, vadje, madje, ti e di, si ta kitë kapë filanin, ta di që ati full për të keqë. Ati full për të keqë, s'ka mu abet, ta i njërë për ata. Mirë, që ka duhet me bo? Ule, keni i di kanë keqë. Allah e faltë, Allah në mbuloftë. Allah në mbuloftë të gjithë dhe. Për këtë asyje, për nga meri jonë, sallallahu aleyhi sallem, nuk kishte zakon që ti përhap të këqia. Që ka ditë për nga meri ka ditë munafika, ka ditë më katar, qka du të me bëhaj? Apo, kur ti di për fëmijën tanë, di qka? Ti e ti një gjunat fëmijës tanë, se fëmijë e ki, aja për hap? Kur ti e di një gjunat rejës tanë, nusës gjallit tanë, aja për hap? Jo, dhe se koritët këtë familja, po edhe aj tjetëri bëhe, edhe aj musliman, edhe aj s'ka qef më korit. Kur s'ka qef më korit? Pra aj i cili i korit njerëzit për shkak gjunaheve, ka thanë, Shubejl ibn Aufi të sahabët ka qenë njohër se është barabar me ata që e ka bo, që e ka bo gjunahin. Ndërsta ka ardhë nga ibn Gjurejgji, nga ata ibn Ebi Rabah, i cili ka qenë prej tabiinve të mdoj, i cili ka mësue ilmin të sahabët e pejgamberit sallallahu aleyhi sallam, i cili e ka pa këtë punë dhe matë ranë se kaq. Ka thanë, ennehu kana jara enne kala ala men esha al zina, jekulu esha al fahishe. Ata Ibn Ebi Rabah ka qenë rob i lirum, ka mësu ilm të madhë të sahabët e pejgamberit alayhi salatu wassalam, dhe është llogarit mufti i kohës vetë. Ka pasur shumë ilm. Ky çfarë ka bëu? Ka thënë shiko, thot Ibn Gjurejgji, ataja na thoi keneve, ai i cili ju kallëzon njerëzve gjunahët e ligat çka i kanë bëu gjunaçarët, ai meriton dënim shëriat. Ai meriton dënim shëriat. Pra merët në gjykat dhe dënohet. Pse pi përhap gjuna? Djetartë e kam përmen, si kur që ka përmen këta i përkaj me gjuzije, se përhapja e gjunaheve e lehtëson ata. Ti nëse njën për shemull,
a e pa dhe filani kishë bo gjuna, njëtin gjuna e një dhe për filanin, edhe për allanin, edhe thu kjo pun pa amor normalitet. Apo, ndërsa kur mlohët, qka bohët? Apo, kur mlohët? A është njësoj, si një shoqëri që ban gjuna, por e mlon. Edhe një shoqëri e cila hapur i ban. Hapur i ban. Kur bohët hapur legalizohet. Kur bohët hapur ajo, ajo merë legitimitet. E që ka thonë ata Ibn Rabah? Ka thonë aj i cili i përhap amoralitetet e njerëzve meriton dënim shëriat. A sa njerëz i përhapin amoralitetet? Allah, dhe sa ka njerëz që gëzohen, thotë unë ja di një gjuna. Për që ata thotë ajmë tutët muë. Se unë ja di një... Qishtu të tje? Qishtu të tje? Unë ja di një gjuna. Qka do me bëti ma gjuna? Qepi ja diti një qënë gjuna e dikujt. Edhe, pse Allah ti të kalon prej kujdesarëve gjenemi të toka. Ti a je kujdestari gjenemi të kush, kush ban gjuna të tiki me ndëshkua. A të kalon Allah i gjellat në toka. Jojo, Allahu na ka dërgu neve si kur që ta për nga mbele alej salat e selam. Kur i than disa prej sahabeve, ja Rasul Allah, ban doa kunder paganve. Qka ta për nga mbele selam? Lem u ba'th li dhalik, s'ka që zoti për këtë pun. Nuk jam dërguar për këtë pun. Allahu më ka dërguar rahmet. Unë jam rahmet. Ka ardhë njëri të pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam hadith ka dhënë Imam Buhariu dhe i ka thonë ja Rasulullah kum bazina. I ka thonë pejgamberi alaihi salatu wasalam, "Nashta si e kthjell si të di çka i të fol." Ka thonë ja Rasulullah kum bazuna. Ka thonë le e fol na nesër se nuk je të di çka i të fol. Ka ardhë transmetimi ka thonë mos ki pira ki, sa më poshtë zinaja. Ka thonë ja Rasulullah kum pira ki kum bazina. Në vazhdimësi tenton të pejgamberi selam që të thotë skumbo, le, jam pendua. Erdi njerit e pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam që ka transmetu Imam Ibn Majah dhe tha ja Rasulullah kum vjedh. Kum vjedh. Pejgamberi selam i bante me isharat, mos thuj kum vjedh se unë e drejtoj pastaj punën atij që ja ke marrë me tabo halal. Ai se kuptoi, pastaj e mor ekzekutivin. Pse i thonte pejgamberi selam me isharat, mos thuj kum vjedh se kur të vërtetohet vjedhja ka ligj. Dersa zvërtetohet vjedhja, apo atar nuk mrindër të ligjit. Vjen një njeri dhe të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe nxjihet me vjedhje. Tu e zbatu ligjin pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pe hajdutin, që është shariat, prerja e dorës. Vjen ai zotnia që ja ka vjedh kipar datina. Thot leve mo falja. Leve tash thot falja. Çka i thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Thot falja para se më ardhë tu. Pse s'ja falë më herë? Ana tash apo luna me shëriat, me lut me ligja. Jo, ka thon faljani në mesveti derisa s'vjen te ligji. Ku t'vjen me kap ligja tash ka mundsi mo. Po e ka një procedurë për mundënuar mo. Tash ka mundsi. Çka tha Ali sallallahu alajhi wasallam? Falni në mesveti mos vjen der te gjykimi i shëriatit. Nga se kur vjen te gjykimi i shëriatit, atëherë do të mos zbatu ligji Allahu subhanahu wa taala. Mir po në të gjitha rastet, në gjunat të mëdha jo të vogla, gjunat të mëdha zinë. Nëse ka thon, dashja si e kthjellë. Deri sa për nga mësa me ka vetë detal. Deri sa i ka thonë, e ku e diti be që ishbohat zinaja? Ka thonë, tu e diti që ishbohat me grujen zinaja. Paramenon njëri të madhë, të martum, ti thonë, ku e diti që ishbohat zinaja? Ka thonë, ja Rasulullah, unë i martum jam. Unë e di, deri sa për nga mësa me detal, pas detali e ka vetë, edhe aj e ka vërtetu që ka bo zina. E na sot, apo, na jo me vërtetu që se ka bo. Por që ma i thot njani për neve, se kumbo, ovdo, valla se kumbo. Mësëm kalëzat ti muë, na të kundër të nebojna. Mësëm kalëzat, për thot ti muë, zune, di që i kiboti. Po thot kalëzoje ma shpejt, mo. Që kjo, a është lanet a rahmet? Kur ti të nëton njërit me anëzirë gjunajnë, kur ti të nëton njërit me korit, kur ti të nëton njërit me poshtërsu, që kjo, atë ka kapë malkimi a rahmeti? Ka kapë malkimi. Për e mësëm e ka tentu mësë ti dalë gjunaj, na tentoj na mi dalë gjunaj. Për këtë asyje, na jena në qëke gjendje shka jena, e ata kanë qenë që ata shka janë.